Edhem, a dini në të vërtet se qka i mungon Kosovës sot? U, shumë qka na mungon sot. A na mungon prodhimtaria, a na mungon policia, a na mungon ushtrir. Na mungon punësimi, na mungon tregtia lirë, na mungon vizat. Aja, sini të ja qëllu e heq. Pa, ne dhe hajde thujeti, si pos të jetë qka po na mungon i ka? Neve na mungon vetëm një. Enver Hoxha. Edhe ato, veç një njohë diri.